Ka 15 vjet që një rast gjyqësor në gjykatën themelore në Prishtinë ende nuk është zgjidhur. Avokatja e rastit, Fehmije Gashi, thotë se në këtë rast edhe dëshmitari edhe i dëmtuari kanë vdekur. Tu ekziston problemi se në këtë çështje penale ka vdekur edhe i dëmtuari, edhe dëshmitarja kyçe, dhe lind pyetja si do të vërtetohet kjo lëndë gjykatë, nga se kodi procedurës penale është shumë specifik, ku thotë provë është ajo e cila administrohet në gjykatë. Sipas Gashit, zvarritja e rasteve në gjykatë ndodh kryesisht për shkak të neglizhencës së gjyqtarëve. Më gjykatat e Kosovës nuk kanë arsye për thënë, nuk kem staf, sepse ka gjyqtarë të mjaftueshëm, mjetet i kanë, kushtet e punës i kanë shumë të mira, ndërma të mirat në rajon, pagat i kanë shumë të mira, kështu që ju mbetet vetëm me punu. Ehat Miftara nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, thotë se ndonë se është rritur numri gjyqtarëve, gjykatat megjithatë nuk po tregojnë efikasitet në zgjidhjen e rasteve. Numri i lëndëve të vjetra, numri i madh i lëndëve është problem në sistemin gjyqësor të Kosovës. Nëse marrë për bazë vetëm vitin 2009, fatkeqësisht sistemi gjyqësor ka pasur rritje të numrit të lëndëve mbi 50.000 lëndë, domethënë kanë planuar më shumë në punë se sa që kanë arritur ti përfundojnë. Lidhur me çështjen e zvarritjes së lëndëve, gjykata themelore në Prishtinë nuk ka kthyer përgjigje. Por në përgjigjen e Këshillit Gjyqësor, në të dhënat për vitin 2021, konfirmohet se afro 14.000 lëndë të veprave penale vetëm në gjykatën themelore në Prishtinë janë të pasgjithura. Një statistik tjetër indikative është e ashtuquajtura moshe e pritjes së lëndëve, që në gjykatën themelore në Prishtinë është rreth 1 vit e 9 muaj. Ndërkaq, sipas kodit të procedurës penale, hetimet për një rast kur i dyshuari është në paraburgim duhet të përfundojnë brenda 1 viti. Ndërkaq, kur është në liri, hetimet duhet të përfundojnë brenda 2 vitesh. Mirpo, nëse në ndonjë rast ekziston ndonjë ndërlikim lidhur me veprën penale apo ka shumë të pandehur, hetimet mund të shtyhen edhe për 6 muaj të tjerë.